Në vitin 2016, gjyqtari Arjon Bani, i cili në atë kohë ushtronte detyrën në Lezhë, shpalli të pafajshëm Marigen Përgjinin i akuzuar për vrasjen e Martin Shtjefnit pas një sherri banal për muzikën në një lokal tallavaje. Vendimi i Banit shkaktoi reagimin e menjëhershëm të prokurorisë, e cila ankimoi vendimin në gjykatën e apelit të Shkodrës. Dy vjet më vonë kjo gjykatë pranoi kërkesën e prokurorit Elvin Gokaj dhe vendosi dënimin me 18 burgim të personit të akuzuar për vrasje. Vendimi i apelit të Shkodrës zbuloi skandalin e gjyqtarit Bani, i cili me vendimin e tij lironte nga përgjegjësia për vrasjen Përgjini, i cili ishte larguar drejt Belgjikës. Ky rast u mor në shqyrtim nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit gjatë procesit të Vettingut. Trupa e Vettingut nuk e konsideroi as pak problem këtë rast të gjyqtarit Bani. Në trupën e KPK-s që konfirmoi në detyrë gjyqtarin Erjon Bani ishte pjesë edhe Tleda Çiftja. Këtë fundjavë Erjon Bani, tashmë gjyqtar në gjykatën e posaçme, shpalli të pafajshme komisionerin Çiftja, akuzuar nga SPAK-u për deklarim të rrim të pasurisë dhe falsifikim dokumentash.